Do të kalojmë me njëherë të këmbimi valutar. Po, e ndjekim këmbimin valutar, sa më që kuriozë të shë. Jemi përsëri në studio të dashur miq dhe pas këmbimit të valutar. Kisha duke menduar që mu zgjidhin flokët. Tu zgjidhin flokët, po shëndeti më çu pse të tjerat rregullohen, pastaj ti flokët shumë të bukur i ke. Kështu që çfarë lidhur o njerëri? Po mirë o njerëri. O apo mos do të them o kafsh. Po tani kompliment është, do ta bësh re, jam për më të zgjidhur kafshë të njerëzit. Okay. Mirë në rregull të dashur miq, përpara se ne të kalojmë tek hapësira e radhës publicitare, ju mos harroni që të bëheni pjesë drejt për drejt. Do flasim ditën e sotme sa praktikoni ndonjë sport dhe cili është sporti juaj i preferuar. Pra mënyrat tona të kontaktit janë nëpërmjet adresës së Facebookut të emisionit Mëngjesi Zbardhë, gjithashtu edhe numrin ton telefoni 044 50 15 20, në të cilën ju presim të gjithëve. Mos harroni ta ndiqni në kanalin 91 në Upcom, si dhe nëpërmjet live stream zjarr TV. Kanali jo në YouTube, Zja Televizion, do të keni mundësi të ndiqni puntatat e gjithë programacionit të pra që mos të harroni asnjëherë. Kështu, faleminderit kolegë që ti më miraton gjithmonë, në rëndësi ka që ka miratimin të tëndë dhe gjithë cka tjetër është në regull, do të ndjekim publicitet një muzikë të bukur, do të rikëthemi pastaj me rubrikat tona, se cili ka të vetën, varë se ku këna gjenim shumë. Gjithës e si rikëthemi pas pak.